Të nderuar televizionistë, përshëndetje, unë jam Flutura Kasa dhe do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion, ju njohim me zhvillimet e ditës. Raporti i vitit 2025 për Shqipërinë u miratua në Komisionin e Punëve të Jashtme të Parlamentit Evropian me 58 vota pro, 7 kundër dhe 7 abstenime. Raportuesi Andreas Schieder vlerësoi progresin e vendit në procesin e integrimit. Shqipëria cilësohet si një nga vendet pararoj së bashku me Malin e Zi. Megjithatë, theksohet gjithashtu shqetësime serioze për korrupsionin dhe polarizimin politik. Raporti i vitit 2025 për Shqipërinë është miratuar në Komisionin e Punëve të Jashtme të Parlamentit Evropian me 58 vota pro, 7 kundër dhe 7 abstenime, duke shënuar një tjetër hap në vlerësimin periodik të procesit të integrimit evropian të vendit. Raportuesi për Shqipërinë, Andreas Schieder, në fjalën e tij theksoi se Shqipëria po konsiderohet si një nga vendet më të avancuara në procesin e zgjerimit të Bashkimit Evropian së bashku me Malin e Zi. Ai vuri në dukje se progresi i shpejt në hapjen e grup kapitujve përbën një zhvillim pozitiv në rrugën drejt integrimit. Schieder nënvizoi gjithashtu rëndësinë që reformat e ndërmarra të mos mbeten vetëm në nivel formal, por të kenë ndikim të drejtë për drejtë në jetën e qytetarëve. Sipas tij, një fokus i veçantë duhet i kushtohet çështjeve sociale për të garantuar që procesi i integrimit të shoqërohet me përmirësim real të standardit të jetesës. Në raportin e miratuar vlerësohet progresi i Shqipërisë në hapjen e të gjitha grup kapitujve në një kohë relativisht të shkurtër, por njëkohësisht theksohet se sfidat mbeten të mëdha, veçanërisht në luftën kundër korrupsionit. Dokumenti nënvizion se korrupsioni mbetet një shqetësim serioz dhe kërkon që Shqipëria të forcojë rezultatet konkrete në hetime, ndjekje penale dhe dënime përfundimtare, sidomos në rastet e korrupsionit në nivelet e larta. Sipas raportit, adresimi i këtij fenomeni në të gjitha nivelet është thelbësor për forcimin e besimit të qytetarëve në institucionet shtetërore dhe për krijimin e një mjedisi biznesi të qëndrueshëm. Një tjetër shqetësim i rëndësishëm i evidentuar nga Parlamenti Evropian është polarizimi i vazhdueshëm politik në vend. Raporti thekson se diskursi politik i ndar dhe konfliktual po minon funksionimin e institucioneve demokratike, kontrollin parlamentar dhe besimin e publikut në sistemin politik. Në përfundim, raporti i Parlamentit Evropian për Shqipërinë pasqyron një tablo të përzier, progres të dukshëm në procesin e integrimit, por edhe sfida të rëndësishme strukturore që kërkojnë reforma të thelluara dhe rezultate konkrete në terren. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka përshëndetur raportin e Parlamentit Evropian për Shqipërinë duke theksuar kritikat ndaj qeverisë. Ai vlerësoi konstatimet për zgjedhje dhe kushte të barabarta dhe premtoi bashkëpunim për zbatimin e rekomandimeve. Berisha ironizoi qëndrimet e mazhorancës ndaj raportit, gjithashtu hodhi akuza ndaj Edi Ramës për trajtimin e Ilir Metës. Raporti i fundit i Parlamentit Evropian për Shqipërinë ka nxitur reagime në politikën shqiptare, ku lideri i opozitës Sali Berisha ka dhënë interpretimin e tij mbi përmbajtjen e dokumentit, duke u ndalur veçanërisht te kritikat që i drejtohen qeverisë. Gjatë një deklarate për mediat, Berisha theksoi se raporti evidenton problematika serioze në funksionimin e demokracisë dhe proceset zgjedhore, duke dhënë theks të veçantë konstatimit se zgjedhjet janë zhvilluar në një fushë të pabarabartë. Raporteri për Shqipërinë, zoti Andreas Schieder, është i grupit të socialistëve, por mendoj se kemi të bëjmë me një raport jashtëzakonisht të çmuar, objektiv, i cili ka bërë diagnozën e plotë të problematikave me të cilat përballohet vendi dhe përveç kësaj ka dhe rekomandime të vyera të çmuara për narkoqeverinë, natyrisht, por ka dhe rekomandime për opozitën. Megjithatë, Sali Berisha u shpreh i gatshëm që opozita të bashkëpunojë me mazhorancën për të zbatuar rekomandimet e Parlamentit Evropian, duke konsideruar këtë si një detyrim për të avancuar procesin demokratik dhe integrimin evropian të vendit. Në reformën zgjedhore do marrim pjesë, sepse ne nuk mund të marrim kurrë përsipër përgjegjësinë e bojkotit të reformës dhe dorës lirë të Edi Ramës. Edi Rama do bëj, por ne të paktën do jemi. Ja që kjo është një kërkesë e drejtë, ne jemi aty dhe do bëjmë çmos të japim kontributin maksimal. Në të njëjtën kohë, ai ironizoi mënyrën se si sipas tij përfaqësuesit e qeverisë do të interpretojnë raportin, duke lënë të kuptohet se dokumenti mund të lexohet në mënyra të ndryshme nga palët politike. Do të dëgjoni të dalin përfaqësuesit dhe thonë raporti shkëlqyer, falenderoj hipokritet se duan me çdo kusht, kudo janë veprat e tyre në këtë raport. Raport shumë objektiv, një mbështetje reale për qytetarët shqiptar në rrugën e integrimit.
Konferenca përshtyp u përdor gjithashtu nga Berisha për të adresuar çështje të tjera politike, ku ai shprehu mbështetjen për aleatët e tij, Ilir Meta, i cili ndodhet në paraburgim. Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama se sipas tij me urdhër të tij Meta po përballet me keq trajtim gjatë qëndrimit në Qeli. Në Konventin Evropian të Drejtave të Njerëzit, në Kushtetutën e Shqipërisë, në ligjet e vendit, është torturë dhe terror psikologjik ndaj të burgosurit. Dhe këta e përdorin ndaj një njeriu, ndaj të cilit nuk kanë të substancuar absolutisht asnjë akuzë dhe nuk ka sot një njeri të vetëm. Dhe unë ndjek të gjitha ju, të gjitha mediat, që të raportoj një akt konkret të faktuar, të provuar ndaj tij, duke shkel Konventin Evropian të Drejtave të Njerëzit, duke shkel Kartën e Drejtave të Njerëzit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, duke shkel të gjitha ligjet, kushtetutën dhe ligjet shqiptare. Krerët e shtetit zhvilluan omazhe në ditën e dëshmorëve për të nderuar të rënët. Presidenti i vendit Bajram Begaj së bashku me kryeministrin Edi Rama vendosën kurora me lulet e varrezat e dëshmorëve. Omazhet u zhvilluan pranë monumentit në Shqipëri. Ceremoni përkujtimore u mbajtën edhe në qytetet e tjera të vendit. Në kuadër të ditës së dëshmorëve, krerët më të lartë të shtetit shqiptar zhvilluan omazhe për të nderuar sakrificën e atyre që dhanë jetën për lirinë e vendit. Presidenti i Republikës Bajram Begaj, kryeministri Edi Rama, si dhe drejtues të tjerë të institucioneve shtetërore vendosën kurora me lule pranë monumentit simbolik në Shqipëri në varrezat e dëshmorëve. Gjatë ceremonisë u mbajtën nderime në kujtim të gjithë dëshmorëve që sakrifikuan jetën për atë dheun, duke përcjellë mesazhe reflektimi dhe respekti për kontributin e tyre në historinë e Shqipërisë. Kreu i shtetit Bajram Begaj zgjodhi të mirënjohjen ndaj të rënëve duke shënuar një mesazh në rrjetet sociale. Idealizimi i tyre i pastër dhe atë dhe dashuria vetmohuese duhet na frymëzojë të gjithëve për ta dashur më shumë Shqipërinë tonë, për të punuar për njerëzit dhe për vendin, të gatshëm dhe të guximshëm për sakrificat më të mëdha. Një Shqipëri që zhvillohet bën përpara në rrugën e bashkimit me familjen europiane. Ky është misioni ynë i përbashkët nën shembullin e martirëve kombëtar. Përulësisht me respekt të paharrueshëm dëshmorët e atdheut, shkroi shkurt kreu i qeverisë Edi Rama, duke shpërndar në rrjetet sociale omazhet në nderim të të rënëve për liri që vendi gëzon sot. Kryesuar nga Tedi Blushi, deputetët e partisë së tij bën omazh në vete pranë monumentit në Shqipëri. Për lirinë e atdheut. Sakrifica e tyre më sublime, amaneti i dëshmorëve të atdheut është një kushtrim i madh, i përhershëm për të gjithë shqiptarët, për të mbrojtur se sytë e ballit vlerat e lirisë të kërcënuara sot më shumë se kur nga një qetë kujslingësh dhe uzurpatorësh, të cilët nuk e kanë pushtuar Shqipërinë me tanke dhe blinda, por me promovimin e atyre antivlerave të goditjes së familjes, të goditjes së kombit nëpërmjet shpopullimit dhe shkombëtarizimit. Dita e dëshmorëve lidhet historikisht me 5 majin e vitit 1942, ditën kur u vra Qemal Stafa, një nga figurat simbolike të rezistencës antifashiste në vend. Aktivitete përkujtimore dhe omazhe janë zhvilluar edhe në qytete të tjera të Shqipërisë, ku qytetarë dhe autoritete lokale kanë nderuar kujtimin e dëshmorëve, duke vendosur lule dhe duke mbajtur minuta heshtje në shenjë respekti. Në ditën e dëshmorëve u përkujtua sakrifica e 231 efektive të rënë në kryetet e Tyrës në radhët e policisë së shtetit. Drejtori i përgjithshëm Shkënder Hita theksoi se kjo ditë është simboli i përkushtimit dhe i sakrificës. Ai vlerësoi rolin e uniformës si një betim ndaj shërbimit publik. Ceremonia u zhvillua në Akademinë e Sigurisë me pjesëmarrjen e institucioneve dhe familjarëve. Në ditën e dëshmorëve u përkujtua me solemnitet sakrifica e 231 efektivëve të rënë në kryetet e Tyrës në radhët e policisë së shtetit, duke rikthyer në vëmendje kontributin dhe përkushtimin e tyre në mbrojtje të rendit dhe sigurisë publike. Gjatë ceremonisë përkujtimore, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Skënder Hita, u shpreh se 5 maj nuk është thjesht një datë kalendarike, por një moment e reflektimi për çdo punonjës policie. Ai e cilësoi uniformën si një betim që ndan jetën e zakonshme nga sakrifica në shërbim të qytetarëve. Për çdo punonjës policie sot kjo ditë është edhe pasqyrë edhe thirrje. Pasqyrë për të parë se çfarë peshë ka uniforma që ne mbajmë.
Dëshmorët tanë mësojnë se uniforma nuk nderohet nga grada, por nga karakteri. Nuk ndriçon nga metali i stemës, por nga morali i njeriut që e mban. Nuk bëhet e shtrenjtë nga ceremonia, por nga gatishmëria për të qëndruar aty ku rreziku është më i madh se frika. Në emër të policisë shtetit, sot shpreh përuljen më të thellë për të gjithë punonjësit e policisë që dhanë jetën në krye të detyrës. Por ata u nisën në mëngjes me uniformë dhe nuk patën kohë të thoshin lam të mirë, por u kthyen në përjetësi me flamur, duke lënë pas një mesazh që nuk shohet, se detyra kur vishet me ndershmëri bëhet më e madhe se sa jeta. Ceremonia u zhvillua në ambientin e Akademisë së Sigurisë, ku morën pjesë përfaqësues të Ministrisë së Brendshme, drejtues të institucioneve në varësi të saj, efektivëve të policisë së shtetit, si dhe përfaqësues të misioneve ndërkombëtare që asistojnë punën e policisë shqiptare. Të pranishëm ishin gjithashtu familjarë dhe të afërm të efektivëve të rënë, për të cilët kjo ditë mbetet një kujtesë e dhimbshme, por edhe një moment krenarie për sakrificën e bërë. Në përfundim të ceremonisë, pjesëmarrësit vendosën kurora me lule në memorialin e ngritur për dëshmorët e policisë, duke nderuar kujtimin e tyre dhe duke ripohuar angazhimin për të vijuar misionin në shërbim të qytetarëve dhe ligjit. Në gjykatën kushtetuese u zhvillua seanca për ankimimin e opozitës. Deputetët e Partisë Demokratike kundërshtojnë refuzimin për ngritjen e 2 komisioneve hetimore. Çështja lidhet me dosjen e Charles McGonigal dhe zgjedhjet e 11 maj 2025. Opozita kërkon detyrimin e kuvendit për ngritjen e këtyre komisioneve. Në gjykatën kushtetuese të Shqipërisë u zhvillua sot seanca për shqyrtimin e ankimimit të depozituar nga deputetët e opozitës lidhur me refuzimin e ngritjes së 2 komisioneve hetimore parlamentare. Ankimimi është paraqitur nga përfaqësues Partisë Demokratike të Shqipërisë, të cilët kundërshtojnë vendimarrjen e kuvendit për mosmiratimin e këtyre nismave hetimore. Një nga çështjet kryesore që opozita kërkon tetohet lidhet me verifikimin e ligjshmërisë së veprimeve të zyrtarëve shqiptar në raport me ish agjendin e FBI-s, Charles McGonigal, një çështje që ka ngjallur debat të gjerë politik dhe publik. Po ashtu, deputetët kërkojnë ngritjen e një komisioni të dytë hetimor që do të shqyrtojë ligjshmërinë e veprimtarisë së institucioneve të pushtetit qendror dhe vendor gjatë zgjedhjeve të 11 maj 2025, me fokus të veçantë për dorimin e mundshëm të burimeve shtetërore për qëllime elektorale. Sipas kërkesës së tyre, gjykata kushtetuese e Shqipërisë duhet përcaktojë nëse ekziston një detyrim kushtetues për kuvendin e Shqipërisë që të ngrijë komisione hetimore në raste të tilla. Në këtë proces, opozita do të përfaqësohet nga kryetari i grupit parlamentar Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, si dhe këshilltari ligjor Marash Logu, të cilët do të mbrojnë padin dhe argumentet e tyre përpara trupës gjykuese. Vendimi i kushtetutës pritet të ketë ndikim të drejtë për drejtë në raportin mes shumicës dhe opozitës, si dhe funksionimin e mekanizmave parlamentar të kontrollit dhe transparencës. Pas aksidentit tragjik të ndodhur në Durrës, ku humbën jetën 2 të mitur, majoranca paralajmëron ndryshime ligjore. Ndërhyrje do të prekin kodin rrugor të Republikës dhe kodin penal të Republikës. Qëllimi është ashpërsimi masave ndaj shkelësve të rregullave të qarkullimit. Opozita thekson se problemi kryesor mbetet zbatimi i ligjit ekzistues. Tragjedia e ndodhur në Durrës, ku 2 fëmijë humbën jetën si pasojë e një aksidenti rrugor, ka rikthyer në qendër të debatit publik sigurinë në rrugë dhe nevojën për ndërhyrje ligjore më të forta. Majoranca ka paralajmëruar se shumë shpejt do të drejtohet Kuvendit të Shqipërisë me një paketë ndryshimesh që synojnë ashpërsimin e ndëshkimeve për shkelësit e rregullave të qarkullimit rrugor. Kryetari i Komisionit të Ligjeve Ulsi Manja u shpreh se autori i ngjarjes duhet të përballet me një ndëshkim shembullor, ndërsa shtoi se ligji duhet të jetë më i ashpër për raste të tilla që cënojnë jetën dhe sigurinë e qytetarëve. Së bashku edhe me disa kolegë tjerë të kësaj magjorance, ne do t'i drejtojmë shumë shpejt Kuvendit të Shqipërisë një paketë ndryshimesh në Kodin Rrugor të Republikës së Shqipërisë, por dhe në Kodin Penal, si kundërpërgjigje adekuate në nivelin e ndërhyrjeve ligjore kësaj situate. Natyrisht nuk do të duhet të ndodhin ngjarje të tilla për të patur ndoshta ndërhyrje në kod rrugor apo në kod penal për të ashpërsuar masat, por gjithsesi po shohim të gjitha hapësirat dhe boshllëqet që ka kodi rrugor dhe kodi penal në këtë drejtim për t'i adresuar në masën e dur. Kjo është përgjegjësi institucionale e Komisionit dhe e Kuvendit. Pastaj në rrafshin njerëzor ngjarja është shumë e rëndë dhe personi, autori i kësaj vepre penale, gjithçka mund të përfaqësojë ai, por ai nuk meriton të jetë më mesnesh përveç se të marrë ndëshkimin e merituar shembullor sipas ligjit. Nga ana tjetër, opozita ka një qasje të ndryshme ndaj situatës. Deputeti i Partisë Demokratike Arjan Doja theksoi se problemi kryesor nuk qëndron tek mungesa e ligjeve, por te mosbatimi i tyre në praktik.
Ne kemi ligjin, po ligji nuk zbatohet, është 5 deri 20 vjet. Pra është masë shumë e lartë dënimi, nuk e ka asë një vend tjetër i Bashkimit Evropian këtë masë dënimi që kemi ne. Ne thjesht nuk e zbatojmë ligjin. Ndërsa fakti që një individ kryen një vepër penale të caktuar, ose është i fortë i lagjës, ose që janë ka i mbështetës i Partisë Socialiste, ose i Partisë Demokratike, kjo s'ka të bëjë fare me ngjarjen. Kështu që në këtë kontekst, ndërhyrja ime ka qenë më shumë serioze. Më vjen keq nëse edhe opinioni publik është bazuar te këto fjalë për të dalë nga konteksti. Unë kam folë dje si prind. Në atë lagje, kam thonë, duhet ketë edhe sheshe për lëra për fëmijë, duhet ketë edhe aktivitetet tjera ndihmëse, që nuk i kanë, ne e dim që si kanë. Ne e dim që aty përmbytet. Këtë kam thonë që përmbytet. Ne e dim që aty ka rrugë cilet janë shtruar nga vetë banorët me beton. Këtë kam thonë, s'kam thonë pa vërtetë. Për lajmërimi për ndryshime ligjore u bë edhe gjatë seancës parlamentare të SHN-s, ndërsa pritet që në ditët në vijim të konkretizohet paketa e plotë e amendimeve që do t'i paraqitet kuvendit. Nikolë Radaçi është lënë në masën e sigurisë arrest me burg nga gjykata e Durrësit pas aksidentit ku humbën jetën 2 të mitur. Seanca u zhvillua me dyert të mbyllura dhe pas një familjar të pranishëm. I pandehuri nuk foli gjatë gjykimit dhe u paraqit në gjendje të rënduar emocionale. Avokatja e caktuar nga shteti foli për gjendje shoku të akuzuarit. Nikolë Radaçi është lënë në burg nga gjykata e Durrësit pas aksidentit të rënd që tronditi qytetin dhe i mori jetën 2 fëmijëve të mitur në zonën e Ishkënetës. Vendimi është dhënë një seancë gjyqësore të zhvilluar me dyert të mbyllura, ku atmosfera ka qenë e rënduar dhe e heshtur, ndërsa veti pandehuri ka qëndruar i ulur me kokën poshtë dhe nuk ka dhënë asnjë deklaratë. Nëse dhënë gjyqit nuk ka pasur asnjë familjar të tij, duke e bërë edhe më të rënd aspekti njerëzor të procesit. Mbrojtja është kryer nga një avokat e caktuar kryesisht nga shteti, e cila pas seancës ka bërë me dije se 57 vjeçari ndodhej në gjendje të rënduar psikologjike dhe nën efektin e shokut emocional. Gjykata caktoi masën e sigurimit të arrest në burg, masë e cila pritej. Nga prokuroria ka ardhur me 3 akuza. I pandehuri nuk foli fare, dukej në gjendje të rënduar psikologjike, nuk pranoi të fliste, nuk dha shpjegim përpara gjykatës. Unë isha e ftuar nga shteti për të realizuar mbrojtje, duke qenë se nuk ishte një avokat të zgjedhur. Dosjen e kam lexuar, ka shprehë pendesë, ka ndihet i penduar edhe sot ishte edhe dukej në gjendje të rënd psikologjike, atyre që i ka thënë atje i qëndron akoma. Sipas informacioneve, familja e Nikolë Radaçit jo vetëm që nuk ka marrë pjesë në proces, por ka refuzuar të përfshiheten në mbrojtjen ligjore. Raportohet se familjarët janë larguar nga banesa ku jetonin, e cila ndodhi në të njëjtën zonë me familjet e viktimave, duke reflektuar një situatë të rëndë sociale dhe emocionale pas ngjarjes tragjike. Hetimet paraprake tregojnë se në momentin e aksidentit i pandehuri dyshohet se ka qenë në gjendje të dehur dhe ka drejtuar automjetin me shpejtësi të lartë në një segment rrugor të frekuentuar që lidh kampusin universitar me zonën e spitallit në Durrës. Përplasja ka qenë fatale për 2 fëmijë që ndodheshin në trotuar, ndërsa 1/3 është plagosur rënd. Pas ngjarjes Radaçi fillimisht ka braktisur automjetin dhe është larguar në këmbë nga vendi i aksidentit, por është kapur pak minuta më vonë nga forcat e policisë. Testet paraprake kanë ngritur dyshime të forta për drejtimin e mjetit në gjendje të dehur, çka u verifikua plotësisht edhe nga ekspertiza toksikologjike. Ngjarja ka shkaktuar reagime të gjëra publike dhe tronditje në Durrës, ndërsa autoritetet po vjojnë hetimet për të përcaktuar përgjegjësinë penale dhe rrethanat e plota të aksidentit. Familjet e viktimave ndërkohë janë në zi në një nga ngjarjet më të rënda që ka goditur qytetin vitet e fundit. Eci me zhvillimet nga rajoni. Vetëm 2 ditë nga fati i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Lidhja Demokratike e Kosovës përjashton çdo marrëveshje politike. Partia deklaron se nuk ka asnjë koalicion me Partinë Demokratike të Kosovës apo subjektet e tjera. Sipas saj, nuk ka pasur asnjë proces ndërpartiak për bashkëqeverisje. LDK-ja thekson se çdo marrëveshje bëhet vetëm përmes strukturave zyrtare dhe vendimmarrjes institucionale. Në prag të afatit përfundimtar të vendosur nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për deklarimin e koalicionit zgjedhor Lidhja Demokratike e Kosovës, ka dalë me një qendrim të qartë publik, duke mohuar çdo marrëveshje politike dhe subjekte të tjera. Përmes një deklarate zyrtare për mediat, LDK-ja bëri të ditur se nuk ka asnjë marrëveshje me Partinë Demokratike të Kosovës dhe as me ndonjë parti tjetër politike për bashkëqeverisje në kuadër të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare të 7 qershorit. Partia thekson se deri më tani nuk ka marrë pjesë në asnjë proces
ndërpartiak që synon arritjen e një marrëveshje politike duke hedhur poshtë çdo pretendim apo spekulim për negociata të fshehta apo marrëveshje të mundshme. Në deklaratë, LDK-ja sqaron se çdo marrëveshje që mund të pretendohet jashtë strukturave të saj nuk përfaqësojnë qëndrimin zyrtar të partisë, por përrjedhoi nuk krijon asnjë detyrim politik për të. Sipas saj, vendimarrja politike është e centralizuar dhe zhvillohet vetëm përmes mekanizmave institucionale dhe transparent. Çdo përpjekje për ta anashkaluar strukturat zyrtare të partisë nuk mund të sigurohet marrëveshje me LDK-n, theksohet në deklaratë duke nënvizuar rëndësinë e respektimit të procedurave të brendshme. Në përfundim, LDK-ja thekson se antarësia dhe struktura e saj janë të përqendruar në procesin e ringritjes politike dhe organizatave, duke bërë të qartë se asnjë agent tjetër nuk mund të devijojë në fokus në prag të zgjedhjeve. Të nderuar teleshikues, do të jemi me parashikimin e motit. Territori shqiptar për datën 6 maj 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike relativisht të qëndrueshme me vranësira të pakta dhe intervale me diell. Paraditja dhe pasditja do të kenë alternime mes thjellimeve dhe vranësirave në pjesën më të madhe të vendit pa rreshje të konsiderueshme. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 7 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 24 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth 6 deri në 8 orë me diell. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekond. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth 1 deri në 2 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë mesatar rreth 6. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5:25 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 19:50 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë: Shkodër 12 deri në 21 gradë Celsius. Kukës 12 deri në 22 gradë Celsius. Peshkopi 11 deri në 20 gradë Celsius. Tiranë 16 deri në 22 gradë Celsius. Durrës 13 deri në 19 gradë Celsius. Kavaj 13 deri në 21 gradë Celsius. Elbasan 15 deri në 24 gradë Celsius. Berat 12 deri në 23 gradë Celsius. Korç 7 deri në 19 gradë Celsius. Vlorë 15 deri në 23 gradë Celsius. Gjirokastër 12 deri në 22 gradë Celsius. Sarand 13 deri në 22 gradë Celsius. Territori i Kosovës për datën 6 maj 2026 do të karakterizohet nga moti qëndrueshëm me vranësira të pakta dhe intervale me diell. Paraditja dhe pasditja do të kenë alternime mes kthjellimeve dhe vranësirave pa rreshje. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 11 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 25 gradë Celsius. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë mesatar rreth 6. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 5:16 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 19:48 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë: Mitrovica 13 deri në 24 gradë Celsius. Podujev 13 deri në 23 gradë Celsius. Skënderaj 14 deri në 24 gradë Celsius. Pej 13 deri në 22 gradë Celsius. Prishtinë 14 deri në 24 gradë Celsius. Gjakov 15 deri në 25 gradë Celsius. Malishev 14 deri në 24 gradë Celsius. Gjilan 11 deri në 23 gradë Celsius. Ferizaj 12 deri në 23 gradë Celsius. Kaçanik 11 deri në 21 gradë Celsius. Suharek 13 deri në 24 gradë Celsius. Prizren 13 deri në 23 gradë Celsius.
Ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Për më shumë zhvillime, klikoni në faqen tonë zyrtare drita.tv, mund na ndiqni në rrjetet sociale, Facebook, Instagram, YouTube, ku jemi me përditësime në çdo kohë. Vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e televizionit Drita. Bashkë miru takofshim në edicionin e radhës.